do t'ju themi ajet Kurani që është bërë debat me dietarët. Innel shikoje sa godet bukur Zoti i Gjithësisë. Innel ladhina amanu wa amilus salihat ulaika hum khairul bariyah. Ka thon Kurani, sure Bejene. Ka thon ato të cilët besojnë fuqishëm Zotin e Gjithësisë dhe bëjnë vepra të mira, janë krijesa më e dobishme. Ku është debati këtu? Ka shtru debat madh dietarët që kanë pas luksin e dijes, kanë thon khairul bariyah është krijesa më e mirë. A mundet njeriu nëpërmjet besimit dhe veprave të mira t'ia kalojë dhe engjëjve? Disa kanë thënë jo, sepse engjëjt bëjnë vetëm mirë dhe janë programuar mos të bëjnë keq. Disa tjerë kanë thënë ajeti është i qartë, njeriu ja kalon dhe engjëjve dhe për një arsye tjetër. Për shkak se engjëjt janë programuar mos të bëjnë keq, kurse besimtari dhe besimtarja e ndershme ka mundësi me bë keq dhe bën mirë, ja kalon edhe engjëjve të Zotit. Tani po vlasim për këto për masa, që ti, shi qa shansi madhë. Përndaj, ne na vje kesh ku një njëri jeton si hutum, shef lar, shef anash, nuk është i orientum për asi gjë, kur qëllimi i ti është shumë i madhë. Deri ku shko ka pra qëllimi, shkon ka qëllimi deri sa mu bo krijes më e madhe dhe më e lartë dhe më e lavdishme se sa engjët e qëllit.